Komisioni Europian miratoi sot propozimin që Serbisë t'i jepet data e fillimit të negociatave për antarësim në Bashkimin Europian, ndërsa Kosovës atë të negociatave për marrëveshjen e stabilizim asocimit. Propozimi pasoi marrëveshjen e parë ndërmjet të dyja palëve në kuadër të bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre. Kundër marrëveshjes është protestuar sot në veriun e Kosovës, zonë kjo e cila është në qendër të marrëveshjes. Nga Prishtina njofton korrespondentin Besim Abazi. Komisioni Evropian miratoi sot propozimin që Serbisë t'i jepet data e fillimit të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian, ndërsa Kosovës ajo e fillimit të negociatave për marrëveshjen e stabilizim asocimit. Komisionari për zgjerimin e Bashkimit Evropian Stefan Fylle tha se komisioni ka miratuar po ashtu propozimin që Kosovës t'i lejohet përfshirje në programet e Bashkimit Evropian. Ai tha se kjo është një ditë historike. Serbia and Kosovo have proved that they can both focus on the future. Serbia dhe Kosova provuan se mund të përqendrohen të ardhmen e tyre se sa të mbeten të ngujuar në të kaluarën, tha zoti Fylle, duke nënvizuar se propozimet e komisionit të bëjnë të qartë se të dyja palët meritojnë të ecin përpara në ardhmërinë e tyre evropiane. Propozimi u hodh pa kor pasi të dyja vendet i dhanë dritën një shile marrëveshjes arritur ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre. Parlamenti i Kosovës miratoi pas mesnatës këtë marrëveshje në seancë me tensione për shkak të mospajtimeve televizjes vetëvendosje, e cila marrëveshjen e cilëson si të dëmshme. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha se marrëveshja nuk është ideale, por më e mira e mundshme në këtë kohë. Sot marrëveshja u miratua nga qeveria e Serbisë, e cila është akuzuar për tradhti nga opozita dhe është kritikuar ashpër nga kisha ortodokse serbe. Disa mijëra pjesëtarë të komunitetit serb protestuan sot në verin e Kosovës kundër kësaj marrëveshje. Një nga përfaqësuesit e tyre, Krstimir Pandić, tha se ajo marrëveshje nuk do të zbatohet në veri. Naši pregovarači kažu da su učinili koliko su mogli. Negociatorët tanë po thonë se kanë bërë çfarë kanë mundur, por kjo nuk është mjaftueshme, tha ai, duke nënvizuar se përpara serbëve të veriut Kosovës janë tri rrugë, një nga Prishtina, një nga Beogradi dhe rruga e tretë, cilën ai ka quajtur të pasigurt të rrezikshme, por e vetmja e mundshme, ajo është krijimi i kuvendit të krahinës së Kosovës. Të premten, Kosova dhe Serbia arritën një marrëveshje që usiguron serbëve në komunat veriore përgjegjësi në fushën e policisë dhe të gjyqësisë. Deri në 26 prill, palët duhet të hartojnë planin për zbatimin e marrëveshjes, dhe kjo nga të gjithë shihet si pjesa më e vështirë e punës. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.